Qëndrojmë në rajon, presidenti Maqedonisë Gjorgje Ivanov e mbajti sot fjalimin tradicional të fund vitit para deputetëve në parlamentin e vendit. Ai kushtoi një rëndësi problemit të emrit të Maqedonisë, ndërkohë që partitë opozitare e quajtën paraqitjen e zotit Ivanov si një hije të qeverisë dhe fjalimin e tij si një retorik të zbrazët. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë atje Isak Ramadani. Presidenti Maqedonas Gjorgje Ivanov në fjalimin e tij të fund vitit para deputetëve një rëndësi të veçantë ia kushtoi opinionit të fundit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë lidhur me problemin maqedono-grek, për çka autoritetet maqedonase nuk i kanë fshehur ndjenjat ngadhnjimtare. Edhe synimet për integrimet euroatlantike të vendit i lidhi me blokadën që po bën Greqia. Si çështje me përparësia i nënvizoi antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian, zhvillimin e marrëdhënieve të dyanshme me të gjitha vendet mbi bazat të parimit të sinqeritetit, forcimin e raporteve ndërfqinjësore dhe rajonale dhe angazhimin dhe nismat për bashkëpunim rajonal. Por ai nuk u ndal për të vlerësuar veç raportet me çdo shtet fqinj, ndërkohë që për marrëveshjen e Ohrit tha vetëm 3 rreshta nga 5 faqet e fjalimit të tij. Partia Demokratike Shqiptare dhe Rilindja Demokratike Kombëtare e bojkotuan fjalimin e presidentit Maqedonas. PDSH thot se nuk e njeh presidentin Ivanov sepse ai ka ardhur në post sipas partisë pa votat e shqiptarëve. Ky individ, Gjorgje Ivanov, nuk është president i shqiptarëve, sepse shqiptarët nuk e votuan atë për president. Tentimi i BD-s dhe Ali Ahmetit për ta legjitimuar atë si president dështoi sepse Ivanovi mori votat vetëm të Ali Ahmetit dhe të funksionarëve të BD-s. Kryetari i shtetit nuk ka udhëhequr politikë proaktive në raste të caktuara dhe politikë reaktive rreth deblokimit të procesit të integrimit të vendit, por është paraqitur edhe si hije e qeverisë, konkretisht e kryeministrit. Precedentilot Ivanov. Si pas partiz VMRO në pushtet mesajet e presidentit Ivanov nuk kishin gjyrime partijake, por kishin të bënin me sfidat e Maqedonisë dhe qytetarve të saj për të ardhmen. Lidhja social-demokrate opozitës ndërkohë e vlerëson fjalimin e zotit Ivanov si një retorik të zbrazët. Nema që zbor za siro mashtjetë. Jani Makraduli, opozitës Maqedonas, e tha se presidenti nuk e zuri në gojë varfrin as ndarjet në gjyqësore administrat dhe as trysnit ndaj medias. Lidhja social-demokrate bëri kritika edhe për çështjet e parealizuara në fushën e ekonomisë, energjetikës dhe për mungesën e investimeve të huaja, të cilave presidenti Ivanov nuk u kushtoi ndonjë vëmendje të posaçme në fjalimin e tij. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.